I kom marrë fëmijën, jam shku nalë që atje, tani më ka thirrë një vllau, hajde që të mos rrej aty, jam dalë prej këtu. Na shtoj sholla del dikush na nimon, na bën një zgjidhje. Ka gjashtë. Tash me familje ku po rrin, vëlla? Në Skenderaj, komuna po ma pagun qiranë këtu, ka unë dojt të bën një zgjidhje, a diçka. E qëtu, vëlla, i ki 520 euro. Faleminderit shumë. Zoti t'rujt, Allah shëndetë. Zoti krejtve. Përshëndetje, miqtë e mi dhe shikues të shqiptar që krejt nga ona Arlindi. Amanetin e gurbeçarëve na të çu deri në fund. Amaneti që na i ka lënë Albulena bashkë me Gjirin dhe bashkë me 100 bashkatdhetar tonë që në gurbet. Na i kanë çu disa të holla, edhe në iniciativën që i kena për m'jau dërgu familjeve të cilët prekun pi vërshimeve. Sot jena në fshatin me një fshat Skenderajt, ku këtu kom taku Liridonin, një djalë i cili shpinë e tij e ka marrë ujë gjatë kohës të vërshimeve. Liridon, qysh të kena, vëlla? Mirë. Me shëndet. Përshëndetje. Qysh je, me shnet? Vallah mirë, edhe nas me shnet pak probleme, po kam po Hajr inshallah. Problemi i madh me çto pe kena, me çfarë ujë që po na merr. Sa herë, a çdo herë sa herë ka vërshime ti në ujt apo? Vallah i thuja çdo herë. Çdo herë. Gjithë. Tregom në sa ora ka nis me ti ujt mrena. Ka 9 ora në mbrëmje. Në mbrëmje. E qysh pikajt erdh, erdh pi poshtit, erdh me i pinaltit. Pi qështu. Komplet bie shkesu zhdirë, ke qështu. Njerë dhe qëtu jem një mu çfarë të pi, qëtu e kum qitë, qëtu e isha mos të mrena, po ta në hiket pej në tonë që edhe kënejna. Do thonë të ka hi mrena. I kom marrë fëmijën, jam shku nalë që atje, tani më ka thirrë një vllau, hajde qëtu, mos rrej aty, jam dalë prej këtu. Sa shkon vlera e domit që ta ka bo, vëllau? Ujt. Vallah, e, nuk se di sa më të thonë. Përafërsisht. Ty be se di. Se po më që frigoriferi i shku dëm, laminati komplet. Këtu duken këtë, a din po. po. Na shtoj sholla del dikush na nimon, na bën një zgjidhje. Ka gjashtë. Tash me familje ku po rrin, vëlla? Në Skenderaj, komuna po ma pagun qiranë këtu, ka unë dojt të bën një zgjidhje, a diçka, s'kam ku shkoj vëllai, veç inshallah Zoti na nimon. Vëlla, unë që të ceka edhe ma herët, Albulena me Gjirën edhe bashkë me 100 shqiptarë tjerë kanë kontribu edhe kanë dashur që e kanë çu një fond që për tetë familje me jap mi shpërnda ka 500 euro. Edhe unë amanetin e çoj deri në fund, vëlla. Faleminderit shumë. Qito, vëlla, ka kanë 520 euro. 20 euro, një grun Gjakovë na ka po për iniciativën që i kanë marrë e ka pas qef mi dhonë. E qëto, vëlla, i ki 520 euro. Faleminderit shumë. Zoti t'rujt, Allah shëndetë. Krejtve. E inshallah me qika, inshallah s'bën ma ki kur njetë mu. Inshallah, faleminderit. Mos e la, respekt, faleminderit shumë ideje. Qëtu në ka hi krejt, dhe atje, plus dhëmën këtu ku rrim, sallunin, edhe anej në ka hi uji. E mrena që shmujtë me hi uji mrena nej me depërtu? Um, ujtë ka hi se nalt nuk është e izolune mire. Edhe të më thonë ka depërtu komplet mrena në sallon. Krejt salloni u prish, as krevejt, as bojnë, as pa erdhet, as kur gjo, krejt do të me gju. Që edhe kje komodina era ju ka që që bo për shirë për ujtë. Qëtu mu tremi ki 500 euro, inshallah don Zoti sa do pak ju gjinden. Miqtë e mi, në arte familja e dytë me një fshat Skenderaj të, ku e kam pas përmbytjen muj. Motër, si të kena? Mirë, mirë. Me shëndet? Mirë. Familja? Mirë, mirë. Edhe jeni të prekun për vërshimeve? Po, qëtu në ka hi krejt, dhe atje, plus dhëmën këtu ku rrim, sallunin, edhe anej në ka hi uji. Edhe ushqimin që kemi për dhije për këtu, krejt e këna qu, qëta mendze që këna nxirë, e kanë qu poshtë. Që keni mujtë me pështu, a? Po. Dhe me thonë, pjasë e ona sa nina jo ka hi uji tek nina? Krejt u hi janë, e na jo orë këtu, dhe i ka qëtu kom, dhe i qëtu. E mrena që shmujtë me hi uji mrena nej me depërtu? Um, ujtë ka hi se nalt nuk është e izolune mire, ka hi për steropulli që i këna dha shpis fasad. Edhe të më thonë ka depërtu komplet mrena në sallon. Krejt salloni u prish, as krevejt, as bojnë, as pa erdhet, as kur gjo, krejt do të me gju. Me laminat, me krejt u qu për fje, do të me hiq. E në ato momente kur ka nisë me hi ujt mrena, ku jeni kun ju? Na i na ka qëtë në shpe, po na këna të më nëf me hiq shujt. Qëtë se kum la me hi, se ka dash me hi. Dhe dje kum la balkonin, se krejt u kom. Po shihet, po shihet. Që edhe kje komodina era ju ka që që bo për shirë për ujt. Po ujt që ka hi mrena? Po. Sa veta tani këtë në shpi? Gjashtë anëtarë ti. Gjashtë anëtarë. Ti shoku edhe fëmija? Po, katër fëmijë edhe unë e burri. A punoni diçka? Valla kurgja. Kurgja hiç? Hiç sen qëtu, veç ka shpia. Me punë shpis. Me punë shpis. Ha, inshallah. Albulena bashkë me Gjirën edhe bashkë me 100 shqiptarë tjerë kanë marrë një iniciativë, i kanë mbledh do para atje në Gjermani edhe na i kanë çu neve që na me dalë me shpërnda familjeve të cilët janë të prekun prej vërshimeve. Allah ju shpërblejt, Zoti ju bereqet. I kanë çu ka ju rrit nejra, që 500 euro për familje. Qëtu mu tremi ki 500 euro. Inshallah don Zoti sa do pak ju gjinden. Faleminderit shumë. Na bon Allah se të më na vjen keq në çfarë gjendje. Qa me bo tonë qështu, tonëve ju kanë dhe dhe ju, veç ne ju e për tonëve. Zoti ju dhashtë natën mos u lodhni. Respekt. Ditën e mirë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Allah ju shpërbleftë ditën e mirë. Ja ka nisë vërshimet, uji a vyt deri, të mas shpije, jenë konë komuna, i na munu, kena qitë dhe për mu munu me pështu. Munu me nalë, a? Po, munu me nalë, po, reshjet kanë vazhdu. Sa herë që ka reshje, reshje qiut, vërshime, juve ju merr uji shpinë? Po, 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 se jena afër lumit. I ki vlla 500 euro shtu mrena. Inshallah don Zoti, sa do pak, ju një Falim. Që qysh t'kena? Mirë, mirë. Me shnit? Mirë, mirë, po kaloj. Shikues t'nderum jena te familja e tretë në Skenderaj, që erdhëm i po, edhe kjo është një prej familjeve që janë të prekuna. Vllo, tregom në sa ora ka nisë me hi uji. Uji qështu mas dite, rreth orës 4. Mas dite, a? Mas dite, tani, ja ka nisë vërshimet, uji a vyt deri, të mas shpije, jenë konë komuna, i na munu, kena qitë dhe për mu munu me pështu. Munu me nalë, a? Po, munu me nalë, po, reshjet kanë vazhdu. Edhe, më shumë s'kena mujtë me bo. Po shoh, niveli ujit u konë deri qaty, a? Deri në shtikera. Deri në shtikera, niveli ujit. Deri në shtikera. Mrena ka mujtë me depërtu? Mrena, po ka depërtu, po tani edhe vllaga. Se po shko si vllagë ish bo mrena shpia. Shumë, shumë vllagë. E po është edhe pjo gjakot kishtë një 2023-ën, na ka pas marrë edhe një herë uji. Do më thonë, sa herë që ka reshje, reshje qiut, vërshime juve ju merr uji shpinë? Po, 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 se jena afër lumit. Edhe çdo herë i njëjti sen. Sa anëtarë familjes jeni? I njëjti, pes. E tash ku po rrini vëlla? Apet qëtu në shtëpi. Qëtu e kena i diska, pak e kena terë, sa kena mujtë me mundësi tona. Edhe apet qëtu po rrini. Sa anëtarë jeni? Apet, pes. Pes anëtarë. Vëlla Albulena me Gjirën, bashkë me 100 shqiptarë tjerë që jetojnë në diasporë. Po. Janë bu bashkë edhe kanë mbledh një fond, na kanë dërguar neve që çdo familje me ja çu ka 500 euro, se janë të prekur prej vërshimeve vëlla. Ne erdhëm me të vizitu edhe ty, që vëlla zarfin, i ki vëlla 500 euro shtu mrena, Inshallah don Zoti, sa do pak, ju një mund. Faleminderit shumë vëlla për atyne. Zoti t'paftë të mirë. Ta dhashtë natën. Allahu ju ndihmoftë. Amen inshallah. Allah. Inshallah është e mram të herë. Faleminderit. Respekt vëlla për të mirë mos e lodh. Shumë faleminderit. Kalo mirë mos e lodh për. Ty edhe pse s'ka hi uji mrena, po ta ka bë domin më të madh që ta ka ça shpinë. Po, po e ka e ka kris me des aty. Edhe uj, do me thonë kur ka ardhur reka e madhe, E ka marrë këtë, e ka thy këtë pjesën komplet edhe ka për mas. Po për mas e ka kris do me thonë shpinë, është me des banjë me gjysën e shpisë, kështu. Katër net do me thonë s'kum mujtë hiç me flajt, mu ka desh me nejt qut, se djali nuk më lonke. Hiç mos me shti shpinë, veç që knej muna me vlerësu shtirë nja 5.000 euro rëndam. Veç që të veç dru mi ka marrë do me thonë dikun 1.000 euro, 20 metra i kum pas dru. Mrena në zarf vlla i ki 500 euro. Ai faleminderit shumë. Zoti poftë të ruj ty, e shoh do të disa do pak gjilen. Zoti poftë të ruj ty, e shoh. E zë vlla qysh t'jena. Ka dash Zoti mirë, dolëm pak mirë po po. Hajr inshallah. Faleminderit. Jena te familja e katërt qytetin e Skenderajt. Po. E zë dhe ti je një prej familjarëve ose prej familjeve të prekuna. Po. Prej vërshimeve. Po, po. Po më duket ty edhe pse s'ka hi uji mrena, po ta ka bo domin më të madh që ta ka ça shpinë. Po, po, e ka, e ka kris me des aty. Edhe uj, do me thonë, kur ka ardhë reka e madhe, e ka marrë këtë, e ka thy këtë pjesën komplet edhe ka për mas. Po për mas e ka kris do me thonë shpinë, është me des banjë me gjysën e shpisë, kështu. Edhe mu ka desh me marrë këtë falënderës pak për komune, mu ka ngjinë shumë falënderës. Ka desh me pru këta dhe kështu edhe pjesën ta me qitë knej, veç puna që me lonë si drejt e din, Po me... që mos me bo do me hala ma të mëdhaja. Okej. E, në sa ora ka nisë vërshimet? E ka nisë valla në pej shtatëve në mbrëmje, do me thonë 4 ditë rresht ka, ka vazhdu. 4 ditë 4 rresht. ditë janë ko rresht. 4 net do me thonë s'kum mujtë hiç me flajt, mu ka desh me nejt qut, se djali nuk më lonke. Pse? Po, po thejke, këshur thejke se mos po na he ujë, po na merr shpinë. 4 ditë s'ki flajt. 4 ditë hiç s'kum flajt. Wow. Edhe masanena ta çojti shpina. Po, e ka, e ka kris shpinë. Më që toja pas ka nisë, do më thonë që ke vece ka ka vistu rëdzu shuja. Po, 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 po. A, po, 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 po. Do më thonë, dej që të ka kundi ka niveli, a? Dej këtë. Dej kanal do ku Po, niveli. po. Joj. Edhe ta pas ka bo goxha një farë dome të bon të dera ta kish pas qa. Edhe pas ka lujt pak shtëpia po m'doket, a? Po kjo gjysa po, gjysa ka lu, pe gjysa e knej po, është edhe mrena aty është. Që Okej. kum shel me shku, se që ka dora hike. Po, a? Po. Po, a, po, po. Sa mundet me shku domi që ta ka që, që, që du ka bo, vlla? Përafërsisht. A tash në hes mos me shti shpinë veç që knej, mund nga me vlerësu shtirë një 5.000 euro rëndam. 5.000 euro. Po. Edhe masa një natë ka prej. Po, Ka pa, gja. pa shti hes dhe me ho me, me orë puna me mushe, me rikthy në gjendje. Qysh u konë se knej ku pos komplet shtu bagrena u ko thërt mire, hides dhere atje. Do me ho para dy vjete, kur kënë vërshimet, veç që të veç drum mi ka morë, do me ho dikun 1.000 euro, 20 metra i ku pos drum. Para dy vjete. 20 metra dru ki pas. Po, vëllai, që aty rreth i kum palu vjet për vjet. Po aty janë shku, para dy vjete janë konë. Ja, Se i bre. qes gjithë që është, po, që me bo. Kështu vlla. Albo, e, dy motra tona, Albolena dhe Argjira, Po. bashkë me një 100 shqiptar tjerë atje në gurbet, në diaspor. Po. E kam lidh një fond vlla, edhe ne e kanë dërgu neve për me dalë m'ja shpërnda familjeve në ujë. Që janë të prekun për vërshimeve vlla. Po, faleminderit për tyre. Që vlla stu i ki një zarf. E mrena në zarf vlla i ki 500 euro. A, faleminderit shumë. Zoti, poftë të ruj ty. E shto do të disa do pak gjinën. Faleminderit gjithë ashtu edhe atyne kush ka kontribu edhe një euro. Faleminderit shumë, e respekt. Se pa që ta njerëz na sunë mas me ecë për para. Vallaj po Me çashtu. zemër të madhe, shumë faleminderit për tyre. Na bën vlla që të më në vakt. Respekt për juve Respekt. edhe për për gjithëve. Zotit poftë të mirë, e shihemi kisme ama për të mirë vlla, respekt. Respekt. Zotit poftë të mirë, e shihemi kisme ama për të mirë vlla, respekt. Respekt. Kina. Me shnit, me hollë me dirte. Po më në. Dash Zoti inshallah mirë. Shikues nderum, mirë ka dash Zoti. Shikues nderum janë ata familja e pestë në Skenderaj, në fakt në fshatet Skenderajt. E në të ky bac i cili e pas ka përjetu edhe kjo ran si ka ardhu edhe pjesë nalit edhe pjesë pushtit. Po. Tregom në ca ora ka nis vërshimet, Po, ju marr po, ujë të knena. Ko gja vërshimet pe i... Në kështë gote në gjysë në që është e ordë. Gjysë nëndë. Po, Mbrami, a? Po. Qysh? Katër Pjesë dhojt. në ullë ti. Okej. Ordë dhe pesë pushti. Që në ullë ti ishe vetë edhe në tonë për shamu ka në ullë ishe. Ti tëna. Ishe krejt që. Ishe pe i këtu ushit për shamu. Ve që u tjerë për shamu pak se ke poshtë gjithë shka kësaj. Gjithçka. Po. Po shit hala, do të thonë Ty Po, do të po. thonë, të pat pas ka hiu i të koqa si temel. Po, bre, në temel është. Shpesha edhe pas ka qa, a? Po, Edhe pas ka qa koqa si shumë. Të pas ka hiu i të në temel. A të ka hi mrena ujt hiç? Ju shqyqër për, për se zerona për pak ka dem kështu, Po. ju. E, veç knejna e me pas po, të veç me qizme, knejna se s'ke pos në shme. Cila domi s'ta ka bu mrena, valla? A? Cila është domi s'ta ka bu mrena? Në shtëpi. Vallo, në shpe, o. Po. O është pe i ati ishit për shembull, po në ujtë s'm ka i mrena. Okej. Po din, se nalt që unë qillu shkollt. E knejna i s'kishe që më po. Okej, dhe shtëpinë që ta pas ka qa koqa. Po, E kështu Pesha, edhe muri koka i qomë, edhe këtu të drejtorët. Krejt, që, që, që. Dhe ku, dhe ku ko niveli ujt, vlla? Vallo, e goti rrash më shkollu kom. Më thonë dika qëtu, a? E, goti rrash më shkollu kom atje. Okej. A po nëna i Veç senti, e vlla? kapi, Ju. Ku gjosë po nëna? Sa fëmijë ki? Një qike kom një gjë. Ti rujt zoti, inshallah ke më gjatë. Nusën a i ki? Mrena është, a? Hajde, inshallah. Dy motra tona për Gjermanisë, Albolena dhe Gjira, bashkë me 100 shqiptar tjerë. Hermonoj i kanë mbledhë i kanë grumbullur do fonde për familjet se të prekun për vërshimeve. Edhe Qëllit. se do na dalë në Skenderaj, edhe patëm që e morën me zidu dhe tysen edhe me drejtorin e komunës, kështu që zarfi i fundit që të mrena vlo i ki 500 euro Njëra ju rrit. që ku i ki inshallah se do pak tani mujnë Rrit. Zotit paftë të rujtë Allah shnetën na bëhallat të të mërëm ku Ju mëre.